Shikot, kaloj pak tek bukuria, po. Sepse edhe ajo ka një mal me probleme, mbasi ka dal nga burgu. Më ka pak përpara që nënën e humbi gjatë kohës që ishte duke vuajtur dënimin. Më pas dole nga burgu bukuria. Ku shkova? Në shtëpi shkova. Me çfarë jeton? Me çfarë jetoj? Faleminderit njerëzve të mi, të afërt, se më dhuron tanima, pak para, pak ushqime, pak veshmbathje, pak sende, shtaljete, shtëpiake, dhe me ta jetoj. E ke menduar ndonjëherë që, po për të njëjtat arsye, që ti në fillim vendose të mbillje kanabis, të mbjellësh përsëri në kushtet vështira ekonomike? Po, të mbjell të ashtele... E ke menduar që mund të bësh prapa të gjë? Po mund të bëj prapa të gjë... Si të them të ashtele, mund të bëj të gjë, mund të bëj... E bëj nga halli, prap e bëj nga halli. Prap mund të bësh nga halli. Po tani... E hangre burgun të më. Hangre burgun tani, si të bëj drogë më, së në bëj më ata. Po me qëfar do t'jetosh? Do t'jetosh, jashtu do t'rej jetë, do t'rej. Po si? Në të do vdes. Ku do punosh? Në shpi do punoj. Do punosh në shpi? Po shpi, dhe ta të punoj, me njime në njëzë. Me qëfar i paguan detyrimet, drita, uj? Drita, uj, asë gjënë s'kam pagu. I ke pa paguar? I kam pa paguar, më qëti paguj. S'kam më qëti paguj. Se po t'kishje, nuk e bon atë vepre penale, nuk e mbolla drogën për ushqim. E kuptoj? Se t'kishe asë lojtarë, asë lojtarë nuk kishe. Asë lojtarë, veç i pensionë të mjerë të nona. Shikoni, në qofë se ndo një grua në rrethana tuaja, mund t'jetë edhe burë, do t'mendoj që është zgjidhje të mbjellësh drogë për të dalë nga vështirësia ekonomike. Qëfar do t'i thoje? Qëfar do t'i thoje? Mos t'a mbjellë, do t'i thoja. Sa? Mos t'a mbjellë, se unë, ja, se unë e mbolla, vojta shumë, unë ma gjithë shka, dhe po vojë gjithë mërë, dhe pa vojta shtemë. Në me thënë, nuk është zgjidhje kjo? Nuk është zgjidhje, për halli me bonim.